Set. Pas dështimit të negociatave për zgjidhjen e krizës politike, zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë përcolli një deklaratë për mediat në emër të kryetarit të Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, David McAllister, dhe raportuesit për Shqipërinë e Parlamentit Evropian, Knut Fleckenstein. Në deklaratë theksohet se dy eurodeputetët patën një diskutim të mirë me të dyja palët dhe se ata paraqiten propozime konkrete. Propozimet përfshinin pika mbi dekriminalizimin, luftën kundër lëndëve narkotike, masa teknike për përmirësimin e kryerjes së zgjedhjeve, si dhe masa për ndërtimin e besimit politik. Ata propozuan gjithashtu ide për diskutim mbi datën e zgjedhjeve dhe ndryshime të mundshme parazgjedhore në strukturat e qeverisë për të ndërtuar besim afatgjatë te sistemi. Në deklaratën e emër të dy negociatorëve theksohet gatishmëria e mazhorancës për dakordsi dhe fakti që Partia Demokratike nuk u tërhoq nga kërkesa për qeveri teknike. Nga ana e mazhorancës pati dakordsi mbi pikat e propozuara me kush që vetingu të votohet në parlament. Partia Demokratike ju përmbajt pozicionit të saj për emrimin e një kryeministri teknik dhe miratimin e një sistemi elektronik votimi për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Burime nga qeveria bëjnë me dije se McAllister dhe Fleckenstein janë shprehur të zhgënjur për mos arritjen e një marrëveshje. Duhet theksuar se David McAllister e mori përsipër negocimin pas mbështetjes së kancelares dhe kryetares së partisë së tij, Angela Merkel.